Sa në qëndrimin me Styre, gjë që i kemi diskutuar edhe në studio, po së pari një përmbledhje e kësaj, cilat janë diferencat kryesore që shikoni dhe sa do me thënë se janë këto? A kanë në rëndësi këto diferenca? Në thelbin e vetë unë daloj interesat të ndryshme shtetesh apo bashkësi shtetesh, si që është rasti BE-s që përfaqësojnë ambasadorët, lidhur me Shqipërinë, lidhur me qeverinë, raportin me të, dhe mendoj që janë të kondicionuara nga kjo. Dallimi kryesor që bëj unë është ndoshta dallimi midis ambasadorit britanik, i cili ishte më i ftohtë dhe shprehu vetëm zhgënjim për faktin se edhe ai u prend pesë në një farë mënyrë sepse u bë garant, ndërkohë që ambasadori amerikane edhe ai BE-s për arsye të ndryshme sipas meje, përveç aty domethënë asaj fjale që duhet thënë sa për të largojën, sikurse themi ne, që nuk u mbajt ajo ai premtimi apo nuk u respektua 5 qershori, në dhanë qartazi një mbështetje për qeverinë. Arsyet janë të ndryshme, duke llogaritur që britaniku është jashtë, ai s'ka interesa dhe unë mendoj që ai ishte më i vërtetë pikërisht se nuk ka këto interesa. Amerikanët kanë interesat që edhe i kemi folur herë tjera, jo mbështetja e administratës Trump, jo kjo ngjarjet e Kosovë, Serbi, jo kjo dhënia e Skavicës tani së fundi firmës amerikane që ndërtoi rrugën e kombit, apo qoftë edhe një lloj iklimi që mendoj unë se e rrethon ambasadorin amerikan, e kam bërë që të mbaj atë qëndrim dhe të mos luaj rolin e arbitrit që ne kemi pritur, sepse problemi kryesor ka qenë ky që opozita ka thënë se tashmë ne hymë në negociata, por kemi garant ndërkombëtar. Po. Ndërsa këto qëndrime bëja për një arsye tjetër, mendoj sepse duhet mbajat narrativën për cilën edhe kemi folur herë tjetër në studio, domethënë Shqipëria ka bërë hapë para, neve mirëpresim, ndërkaq mos harrojmë se ka dhe arsye të tjera gjeopolitike, Rusia që tenton të hyjë në rajon, Kina, Turqia, por tash edhe një kompeticion me SBA-n lidhur me këto ngjarjet e fundit që kemi parë, e kanë bërë më aktive, pra duhet ta tërheqim dhe kjo nuk kupton që dhe tu pranojmë edhe ato defekte që kanë. Dhe unë mendoj që kjo është negative, sepse në kuptimin e zhvillimeve të sotme, ne kemi nevojë që të dënohej, do të kishim nevojë që këta që u bën garant ta dënonin, ta kthenin mbrapsht atë vendim që mori Rama, ndërkohë që kjo nuk ndodhi. Dhe kjo pastaj lind problemin se kush do bëhet garanti i asaj masakrës zgjedhore që mendoj unë se po përgatitet Rama, duke pasur në dorë gjithë pushtetet, duke filluar nga ekzekutivi, po pastaj drejtësinë, policinë, krimin e organizuar, bashkitë e tjera e tjera. Është një problem që mendoj se opozita, meqense duke se i ka ngelur vetëm një lloj besimi tek vala e fuqishme anti-Rama që mundet të mos përfill, Në këtë pikë mos përfill Në këtë pikë çfarë duhet bëj opozita me gjithë këtë që po krijohet nga Rama sipas jush për zgjedhjet? Ideja ime aty është që meqense siç duken shenjat, i vetmi besimi i madh i opozitës është që ka një paknajsin rritje që ekziston, po problemi është se sa mundet manipulohet ajo nga Rama, por me qënë se këta kanë të besim, pra që vërshimi do jeti tilë, sa nuk do të ketë dik të Ramës që mund të andaloj, si thua shë vërshimin e njerëzve në kuti kundra, atëhere duhet që ta ushqejnë këtë duke i bërë qytetarët pjesë politikës, duke i angazhuar dhe jo duke i u premtuar qytetarët dhe shiko se ne kur të vim do ju bëjmë këtë, apo duke denoncuar se kjo është një optimizm pasive që ai unë që në gjani besim Rama kam baruar e tjera e tjera. Duhet një optimizm aktiv në kuptimin që qytetarët vetë të bëjnë pjesë
Në qoftë se duan vërtet një ndryshim dhe të jenë aktiv dhe kjo sigurisht nërkupton politika të tjera shumë dialog me qytetarët afrim të tyre e tjera që mendoj se nuk është në nivel në duhur. Nëse kjo nuk ndodh, çfarë rrezikon opozita sipas jush? Humbjen asgjë më tepër se humbjen. Mendoj unë. Mund të jetë humbi pra thonë ju, mund të mos. Po edhe mund humbet, shiko, tash po dëgjoni është paradoksal pak qëndrimi i presidentit për shembull. Presidenti edhe flet për puç shteti apo jo, ha, edhe flet për akte të rënda antidemokratike, që sigurisht po bëhen, dhe unë mendoj që po bëhen, po bëhen me një qëllim, pikërisht çfarë qëllimi? Qëllimi është për të kompensuar atë mungesën e konsensusit nga majoranca që ka Rama, e kompenson me dominimin me metoda të tjera. Megjithatë, ndryshe nga kjo qetësi që ka kapluar opozitën, presidenti është më aktiv, ju si kini parë? Po pra, këto reagime të presidentit. Që ajo për ta mbaruar idenë, domethënë presidenti ka këtë reagim sepse është ky qetësim, po nga ana tjetër duket sikur dhe ai tek e fundit çfarë pret? Pret që populli të shkojë të votojë. Pra, kontradikta qëndron këtu që hapat po bëhen pikërisht për të penguar vullnetin e lirë të popullit dhe unë mendoj se në krahasim me kohën kur opozita thoshte që me Ramën nuk ka zgjedhje të lira dhe prandaj u largua nga parlamenti, sot Rama ka më shumë në dorë se sa ç'kishte në atë kohë. Atëherë ka ngelur vetëm populli. Populli që është sigurisht më i zgjënjur, më i pakënaqur, por ky popull ka nevojë që të aktivizohet, të bëhet pjesë e një ndryshimi që këtu është problemi. Presidenti e shpreh më qartë këtë denoncimin ndaj çka po bëhet, më shumë agresivitet, që mund ta themi, ka më shumë luftë me luftë fjalësh me Ramën. Po ndërka që ushtrinë në dorë, nuk di çfarë ushtrie ka presidenti, se Rama ka siç thash një ushtri të madhe mbrapa. Kjo është janë gjithë institucionet e shtetit.